Biznesmeni Spiro Iliadi, i cili u qëllua me bërshëri plumbash në Sarand, ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin e traumës në Tiranë. Sipas raportimeve, plumbat e kanë prekur në barkë dhe ka dëmtime të zorve. Ai ndodhet në sallën e operacionit. Spiro Iliadi, pronari i lokalit Bar Orange në Sarand, u qëllua me 20 plumba orët e para të mëngjesit. Autorët kanë qëlluar me bërshëri automatiku në drejtim të biznesmenit, duke shkaktuar disa plagë, por për fat të keq është plagosur edhe një turist. I plagosur mbeti turisti shqiptaro-amerikan Marion Jani, i cili kishte ardhur për pushime. Autorët kanë qëlluar me bërshëri automatiku në drejtim të biznesmenit, duke shkaktuar disa plagë, ndërsa i plagosur ka mbetet edhe një kalimtar i rastit. Spiro Iliadi, personi që shihni në foto, njihet si biznesmen në zonë dhe është pronari një lokali. Nuk dihen ende shkaqet e ngjarjes, ndërkohë që policia dhe grupi hetimor po vijojnë punën për identifikimin dhe kapjen e autorëve.